Para 7 muajve i u vu gur themeli, e pasaj doli se parcela është e ngushtë për të ndërtuar fabrikën IGO për prodhimin e veturave elektrike, për t'i ofruar hapësirën e duhur projektit, autoritetet pas disa muajsh si zgjidhje gjetën bashkimin e 4 parcelave. Pas kësaj, në Klik Plus, Ministri Ekonomis Kreshnik Bekteshi bëri premtim të ri. Premtoj se ndërtimi fabrikës IGO do të nisë për një muaj. IGO është kompani shumë serioze. Pa? Është brend në Gjermani dhe të presim për shkak se marrveshja është në shkrimë ekspari, nëse ju mendoni. A e dim kur fillon ndërtimi zoti ministri publikisht? E di me siguri, jam informuar nga drejtoria e zonave të lira ekonomike. Një muaj, një javë, një vjet, tri vjet. Nuk do kaloj më shumë se një muaj, por do të bëj edhe. A bën të brenda një muaji fillon ndërtimi? Në bazë të informacioneve të cilat i kam nga drejtoria e zonave të lira ekonomike. Të shkojmë për këtë partinë me këtë çështje. Por edhe pas një muaji e gjysmë nga fjalët e Bekteshit, në teren ende nuk ka asgjë. Në pamje që kapi kamera e televizionit 21, nuk duket se aty po punohet diçka. Kërkuam sot përgjigje nga Ministri Ekonomis Kreshnik Bekteshi se deri ku janë punët, por nuk morëm përgjigje. Nga Ministria Ekonomis na tha se si ministri i kanë krye punët që janë dashur me këtë investim dhe se më nuk është në kompetencë të tyre. Kërkuam përgjigje dhe nga Drejtoria për Zona Zhvillimore Teknologjike Industriale, por as nga ky institucion pa përgjigje. Për urimi fabrikës u bë me 13 gusht në përvjetor në marveshës zohrit, për ndryshe investimi ka për vlerën prej 130 milion eurove, ndërsa parashije të kryoj në 100 vende të reja pune. Makina elektrike IGO do të jetë makina e parë elektrike që do të prodhohet e plota në vendin ton. Kompania Gjermane ndërsa fabrika pritë të prodhoj 30.000 makina në vit.